Mosymja me fadrona dhe ruspa në një resort turistik me 5 yje, në pronësi të një grupi të rëndësishëm mediatik, Hysen Beliu Group, nuk është asgjë më pak se sa një hakmarje politike. I vënë në shënjestrën e News 24, Balkan Web, panorama për korrupsionin dhe skandalet e administratës së tij, Edi Rama ka bërë sot atë që ai din të bëj më mirë, terroristin me fadron. Edhe pse sezoni turistik është ende në vijim, në shkelje të çdo procedure ligjore, Rama ka dërguar IKMT-n e tij të stërvitur në prishjen e shtëpive të qytetarëve, në prishjen e pronave të kundështarëve politik, për të dhënë mesazhin e frikës. Qindra turistë të huaj e vendas, punonjës të kompanisë, janë tronditur nga ndërhyrja e dhunshme e fadromave që në orët e para të mëngjesit.